mëngjesi, mirëse erdha. Mirëse erdhe Rezarta. Faleminderit, mirëse u gjeta. Si u nisi? Si nisi momenti që shumë i bukur nisha pas kuintave. Ishte energjik. Të pëlqeu se të përmendi Bona, tha që do vi ajo jashtëzakonshme. Kjo ka bërë diferencë. Edhe në fakt sot do të regjia të bëjmë foto pas se kemi kontrast shumë të bukur. Patjetër shumë presi. Çfarë kemi për sot Rezarta? Do të kemi një diell, do të kemi shumë diell dhe do gjatë vimësisë çdo ditë më shumë temperaturat duken të larta, por edhe ato rreshtje që pretendojmë që shpresoj të kemi, duket se dimri po e lëm mbrapa, sigurisht jemi në fazën e pranverës dhe do të kemi temperatura të larta, e ka me nxitim vera, nuk e di të shohim çfarë do të na presi në vijnë muajt në vijim, por nëse do të kemi këtë anticiklon afrikan kaq herët në verë, nuk e di Bona si do dalim këtu në emision. Vendohu. Nuk e di, domethënë. Ti bëjmë një thirrje kostumografe, të marrim masat. Duam diell, pastaj dielli është shumë i fortë, duam. Pastaj duam. Po, nuk e di. Është drejt. Do ta përballojmë. Po, e kam zgjidhjen Rezarta. Ne do të vim me bikini në emision. Prisa ta thojë ti. Me bikini, me roba banjo, ndryshe. Po ne përfshive edhe mua apo kishe për veten? Ermal, duhet jemi të tre. Faleminderit për ofertën që më bët. Do ta mendoj Rezarta. Harmoni. Në ndërkohë që ne mendohemi se çfarë do të veshim ngjyrën e bikinit. Menjëherë ne shkojmë te detajet. Po, faleminderit, faleminderit. Një përshëndetje edhe për të gjithë ju teleshikues, për t'ju informuar lidhur me kushtet e motit, më tepër do të shohim çfarë temperatura na presin sot dhe për 24 orët e ardhshme në Shqipëri, Kosovë, por edhe një vështrim të kontinentit evropian që tashmë siç e kemi ritheksuar, është po rikthehet sërish shtatin cikloni afrikan dhe është pozicionuar në këtë javë në pjesën e Europës veriperëndimore, po shtrihet drejt gjithë kryeqyteteve europiane ku priten temperatura rekord në këtë muaj prilli, kryesisht në Francë, në Gjermani, në Europën qendrore dhe gradualisht presin në fundjavë do të ushtrojë aktiviteti thuajse në të gjithë pellgun e Vezëdheut dhe e shtrir deri në Europën verilindore. Dhe sot mëngjesi për shkak të presionit të lartë atmosferik kemi një mot me kthjellime në thuajse në gjithë vendin. Mjegulla është fenomeni kryesor i cili është e përqendruar në zonën e Kuksit dhe në përgjat luginave në zonën e Gjirokastrës, është tipike në këto zona dhe sigurisht do të qëndrojë deri në orët e para të mëngjesit dhe të gjithë ata që udhtojnë në mëngjes duhet jenë të kujdesur kryesisht në rrugën e kombit pasi lagështira dhe mjegullina krijojnë gjithmonë burime aksidentesh. Për sa i përket temperaturave sot të mëngjes janë regjistruar mbeten të urta në veri të vendit për shkak edhe të kthjellimeve, 3 gradë në qytetin e Korçës deri në 7 gradë në Bregdet, por gjatë drekës do të kemi një rritje të temperaturave maksimale, pra vijon të kemi këtë kontrast e temperaturave në veri të vendit do të ketë rritje të temperaturave do të ruhatja në 17 deri 20 gradë në pjesën perëndimore sot vlerat maksimale pra do të jenë rreth 23-24 gradë Celsius. Dhe kryesisht dita në kryeqytet ka një mikroklim, pra mëngjesi është më i ftohtë dhe mbrëmja, por dreka është e nxehtë, mund ta quajmë në këtë lloj me këtë lloj temperaturash. Edhe në Kosovë kemi një stabilitet atmosferik i cili do të zgjatet. Ka nisur mëngjesi me mjegull dhe kthjellime. Gjatë drekës do të kemi më shumë diell, po dhe alternuar me vranësira të pakta. Temperaturat në Kosovë do të jenë të rritë me rritje gjatë drekës, parashikohen të arrijnë rreth 22 gradë. Për ditën e nesër, me ditën e premte, pra nuk presim ndryshime të dukshme në kushtet e motit, pritet të avancojmë më tej ky ajri i nxehtë nga Afrika, por do të jetë fundjava ajo dhe fillimjava e cila do të kulmojë me sërish me një rritje të konsiderueshme. Mëngjesi i nesër sërish do të jetë më i ftohtë në veri të vendit. Gjatë drekës do të kemi një sistem me vranësira, pa do të shtohen më tepër vranësirat për shkak të lagështirës së lartë dhe hyrjes së masave ajrore ngjeshtare, të cilat do të jenë stresore dhe do të ketë të përfshirë dhe me mjegull në Bregdet, në mëngjes, në Durrës, në Lezhë, në zonën perëndimore. Më tepër kthjellime në veri, temperaturat me rritje graduale, pra në ekstremet e tyre parashikohen zonat malore të luhate në 3-5 gradë në mëngjes, gjatë drekës 20-22 gradë, pjesa tjetër do të arrijë rreth 25 gradë Celsius. Nëse do të kemi edhe pak era do të forcohet kryesisht në brigjet e detit jon nga kuadrati i perëndimit dhe dallëzimi do të jetë relativisht i lartë. Por dua ta theksoj
tashmë, masat aerore të ftohta i kemi larg, kemi këtë hyrjen e masave aerore të ngrohta duke na sill temperatura mbi normën e muajit, janë temperatura të cilat i përkasin në fundit të muajit të maj. Dhe në më vjen mirë Zarda që në këtë transformim kohor të shkurtër ka një transformim edhe të motit, se nga periuda në cilin ishim moti, dimri ende nuk ka ardhur. Se shumë i ftoht. Po, të dimri tash po shkon. E vërtet. Po është pozitive për aspektin se vjen vera dhe jemi në rregull me këtë pjesë. Po, po, me këtë pjesë jemi në rregull. Nuk kemi ankesa. Asnjëherë. Falenderoj. Shpresoj, po, faleminderit. Faleminderit juve. Shpresoj të kemi disa reshje shiu sepse dihet burimi kryesor i energjisë janë reshjet, por për edhe për bujqësinë, varet tani çfarë faza janë të mbjelljeve. Por do përshtatemi me këtë lloj klime. Kosto do të jetë më lart te prodhimeve, por do të përshtatemi. Unë ju falenderoj për këtë kohë që m'a kushtuat dhe dëgjuesit sigurisht ata dhe shikuesit, falni. Po jemi në Valter Radios që na ndjekin. Radio Tirana nuk i ndahet shpirti nga Rezar Xhoxhi, që ka bërë një magji te Rezartës. Kemi po jemi adash Rezar. Rezarda, faleminderit zemër. Faleminderit shumë, faleminderit, vazhdim të mbar.